Vivian dhe Gëtinja janë dërë personat me të komentuar ditëve të fundit në rjetë. Fillimisht u aludua për një kriz e cilën nuk është në situatën dhe të cilën e portretizuan mediat. E nga ekstremi në ekstrem, dilë gjatë ditës, qakullon një tjetër të shethem, a ishtë të zanisë Vivianit, mediat online raportuan këtë gjë duke u thirroj në burimet të sigur të pranë dyshes. Ishtë banora në një prononcim, ka më huar lajme që po qakullojnë. Nuk janë të vërteta, nuk e din nga e kanë dzirë këtë si lajmë, u shprej Vivian, ndërka që Gëtinjo, që i është larguar këtë ditë rrjeteve sociale, nuk është prononcuar mbi spekulimet.